Kala e Ulqinit, e njohur edhe si qyteti i vjetër i Ulqinit, e ndërtuar në shekullin e 5 para epokës sonë, është një kala e lashtë dhe lagje në pjesën më të bukur të Ulqinit, ndërtuar mbi një shkëmb të cilin e rrahin valët e detit Adriatik. Kalaja e Ulqinit është monument historik dhe kulturor në Maltëzi. E ndryshe quhet edhe qyteti vjetër i Ulqinit, ndërsa banorët e qytetit të vjetër me krenari thonë jam Kalali, që do të thotë se jam den babaden në këtë tokë, në këtë kështjell, me këtë gjuhë e me këto zakone. Gjurmët më të hershme të Kalasit takojnë periudhës para historike, kur Ulqini përkiste Ilirve, popull me origjinë indo-evropiane. Qyteti i vjetër i Ulqinit u themelua në shekullin e 5 para epokës sonë, por gjatë sundimit romak, Olcinium, ose Ulqini bëhet qytet me status të veçante, me privilegje të veçanta dhe më vonë merr edhe statusin e qytetit të pavarur. Për shkak të pozitës së mirë gjeografike, reljefit dhe klimës së butë, ka qenë gjithmonë prej e pushtuesve të mdhenj. Ulqini është një qytet, muret e të cilit janë shkatruar shpesh në luftra, por u rindërtuan edhe nga të gjitha ata që për shkak të bukurisë së këtij qyteti të lashtë gjetën paqe, duke ndërtuar për vete fortifikime dhe rezidenca. Perandori Bizantin, Justiniani, përmendet të ketë bërë ndërtime i cili u ndjek nga Nemanjiqët, Ballshajt, Venedikasit dhe në fund Osmanët. Ot kishat kishra moj, krak si plugubi. Citadela gjendet në pjesën më të lartë, është nga të gjitha anët e paarritshme përveç nga jugu. Kalaja ka dy porta, një në pjesën e poshtme nga deti dhe tjetra nga toka, në pjesën e sipërme. Mbetjet më të vjetra të Kalas i takojnë periudhës greko-ilire. Nga fundi i mesjetës ka disa mbetje, pjesë nga muret rrethuese të Kalas, një kull katrore dhe pjesët nga muret nga ana e detit, si dhe pjesa e brendshme e portës së sipërme. Nga shekulli 18 janë mbetjet të ndërtesave të mëdha të arkitekturës kishtare në pjesën e poshtme të qytetit. Objektet kishtare që i përkisnin mesjetës gjenden ende në mbaruthanën Osmane Tetëkëndshe, si dhe një objekt në afërsi të Shkalas, e cila në Bodrum ka mbetje a freskësh dhe ndoshta aty ishte edhe pallati i peshkopit, si dhe një ndërtesë e madhe me arkada për ballë detit. Ndërtesat e banimit nga kjo periudhë kanë shumë rrallë të ruajtur katet e sipërme, por ka mjaft kate përdhes të ruajtura në ndërtesat ekzistuese që i takojnë kësaj periudhe. Pjesa më e madhe mureve të qytetit, si nga deti ashtu dhe nga ana tjetër, i takojnë periudhës venedikase së bashku me një lloj kulle burgu të quajtur kulla e ballshajve. Nga periudha osmane kanë mbetur disa objekte ushtarake në Shkala dhe pjesën e sipërme të qytetit, pjesë të mureve, baruthanja dhe ndërtesa të shumë të banimit. Dushara veli, jara veli, dushara vata, jara vata, dushara vel mosungrë. Vendet më të vizituara në Kalan nga turistët janë kula balsheve, tregu i robërve, palati, obori mbretror dhe kisha xhami e Ulqinit. Gjatë sezonit veror në hapësirën e tregut të robërve mbahet skena verore, një eveniment kulturor artistik. Ha, ha, ha!